përshëndesim Elvis Novën. Elvis Novën që ndodhet jashtë nesh që ka kërkuar azil politik. Me këtë lojë të Elvosit. Përshëndesim Cufin e Bardhit. Që jam bërë vrasin 92-shin. Që jam bërë vrasin 92-shin. Përshëndesim Veselo Pizallën që ka fyrë këtë tokën e vastikut. Dhe përshëndesim qinin ton të ri El Bosin Piku. Bandës ton Piku Bos Piku, hajde këtu. Hajde, kave ka. Kave. Kave. Kave bos. Pas në të prove, në të prove me Ollëshje. Në të prove bandë, kave. Frike më nga. Iku, që e frika cak. Që e frika cak? Se kujti pas kanë gjarë, nuk e di. Në mbyllet dhe e mbyllet. I mbyllet dhe e mbyllet. Je e mbyllet dhe e mbyllet. Ato shpa, si qarë. Je e mbyllet dhe e mbyllet. Ndje e dozi pak. Ndje e Pigu! Bos! Jo, le, le, se të të që do lozi. Kam! Kam! Kamë! Ai që alaj të samë. Kam! Kam! Kam, bos! Sile këte mutin, sile. Sile këte i cik. Që dhe përsnesi vis novën gë. Nuk e treme bëzqimi. O ta se të treme. Ha. Na. Me mo, e fitove.